E njerës, që ka, jam Agoni, edhe qysh për e shini, jam ka bëjt që tash një teknikë që jam keni patu e bo, edhe është Ruffle Shuffle në tavolinë, ose përzire Ruffle në tavolinë, edhe që tash keni me më pa, tu e bo këta këtë njëtë mënyre. Jam ju këmë su ma herët se qysh e këmë bo pra këtë teknikë në dorë, pra që shtë, si magjistar, edhe tash këmë ju shpigu edhe qysh me bo edhe në tavolinë, që doket pa ka shumë që shtë. Këqëri një pra në video, këni me pa pra që shtë doket, edhe këni me pa si që shtë do të mishti, me krejt, edhe plus në pënd këni me pa një ajgare, si që shtë pra me bo, me bo për zire, si në përkazin o kryu një poker. Kështë që qëta shtë këni me pa edhe plus këni me pa një loj pokeri me vetë vetën, kështë që këqëri një shpjegimin, edhe këthejmë masanej, edhe prap këto për për fundimin e vedës, kështë që shkane direkt të shpjegime. Për me bo një Ruffle Shuffle, së më të mirë në tavolinë, mas pari ju nevojitët dë sene. Edhe sene i parë që ju nevojitët është një superfaqe e butë. Unë e kam close-up painting këtë, që e geni pa në shqirtimin, kështë që është superfaqe e butë. Ama nuk ka lidhe edhe nëse nuk keni pad, që ka mundën e me pas është një superfaqe e butë, për shembull ka ushat, tepijat, mundën e me pas ose në imajice që të nëpërmi, edhe arsia është se me i kap letrat letë. Të me thonë nëse keni diçka të fështirë për mi për mu kap, atëre nuk keni me mujtë me kap, në gjithë do letra me isim për fundre. Kështu që dëne me gjithë diçka të mirë, që mbonit telefonit tjetër qështë, nuk është këtë telefon që është tash, edhe që kjo është që e që bënë zhurëm. Do me thonë, jo që aje, o ma përziti që aje telefon krej që apo ta me thonë. Nejse, që aje është edhe që kjo është përzirja që e keni panë për kazino gjithë. Edhe që kjo përziri, jeni mësu me panë për kazino, jeni mësu me panë për përzirjen që e kumë bokur për më përfitusit e letrave të dy bicycle-ve që të përzire e këmë bo edhe na të shpjegim edhe na të video. Kështë që e më shumë kene pyt që shmunani me bo qëtë, kështë që që shdo. Mas pari, pra do me thone kene close up padin, nëse kene letra originale kene edhe malet edhe doket pra që shtë edhe arsye pse e përdonin qëtë në përkazino është përshka këse letra nuk doken. Për shumë nëse jeni të përzi letrat me shpërzire në dorë, atëre letrat shihet, për shembull letrat e fundit shihen. Apo e shihni. Ose nëse jeni të përzi me Ruffle Shuffle, që të shihen letrat kur bëni Ruffle. Edhe kështu e pat. U vrejtën në përdo vene, ndërsa kur e bëni një përzirje në tavolin, atëre është përzirje e lirë, se nuk shihet kërgjë. Kështu që tash vazhdojna me shpjegimin. Shpjegimin do të qështë. I keni letra në tavolin, edhe keni me shku me te dy durët. Edhe qëtash keni me i pozicionu durët të tuba që shtë. Keni me i pozicionu kur gishtat të mlej jam pra mrapa. Mrapa tubës dhe me thonë njoni një qështë tjetërin tjetërin, tjetërin gishtë në tjetërin alë. Edhe masa me, keni gishtat të regus me i qitë maje për shkak se me bo presion për me bo rëfëllin. Njëjtë kër e bëni rëfëllin edhe ndorë. Edhe herën e, edhe 3 gishta tjerë, 2 gishta të rinë pozicionën, edhe tjetra mundën e me shtinë tubë, mirë për mundën edhe me lonë shlirë. Kështë që mos e leni gishtat e vegjël anash, po leni gishtat ose lirë ose përmi. Të me thonë qështë, mirë për nuk mos i leni këtë si ju pengojnë. Edhe tash, kërë e bëni përzirën tavolinë, përzirën Ruffle Shuffle në tavolinë, atëre krej që a dhoni me bosh qështë. E merne edhe kapni me dorën e djath me dy gishtave dhe me thonë mes gishtit madh edhe mes këtyne gishtave edhe gishti i tregus bëm presion për mi dhe me thonë sen i parë që komu bosht mu kap tuba me qëto gishta edhe dyqysh komu qu pak të nalj shumë pak 1 cm 2 vetë sa për me u bo gati për me u bo Ruffle Shuffle edhe tash kini me kap gjysën e nalj tubës edhe kini me ndonë gjys edhe veq e merne i kapni, i qëni pak, edhe i kapni gjysën e kësoj. Edhe kur e kapni gjysën e kësoj, mos i qëni veç kitë anë, po merë një ndajni të dyat për një herë, që do me thonë mu bo,
e vë kupton, që ke ndarje e mirë. Do me thonë, kër e mërni, dorën e djathë e kapi, i qënë pak të naltë edhe gjysën e kapi dhe i qënë nonën e majtë. Edhe tash, që keni me bosht, i keni pozitën këtë që ju ndimën për me bu rëfull. Nëse veç i kapni letrat edhe e këshirëni, mundën i me bu rëfull shumë letë. Kështë që e mërni, tri gjishtë në maje, naltë, gjishti tregus naltë që i bën presion, dhe gjishti i madhë ku me bu rëfull. Edhe tash veç i bëni në kitë tre kanqë, në qërë që tash kur bëni tre kanqë, qërë një që është lidhën letrat, edhe veç i qëni që mu pastru kitë tre kanqë, edhe ma të një veç bërë rëfull në to. Që do me thonë tash u kry rëfull. Edhe sa një fundi që ka metë është me bashku, me i bashku letrat, që për me i bashku veç e bën që të sen. Veç i merne edhe i prek një qyshet, qërë shtyni edhe i bashkën i gjishtat. Që nëse bëhet që kjo sen mirë, atëre bëhet veç një 2-3 herë, atëre kër e mërë një qëto, apëshe shtypen, edhe nëse i bashkoni gjishtat, tyre që është drejto o tuba. Që të sen e keni pa në për kazino kër e bojnë kështë, ose kër e bojnë magjistar që shpegojnë që zi sen e, kër e marin, e bojnë një rëfull shofull të avullin, edhe masën i këpërme i bashku, veç i vynë i shtyn, dy herë edhe në tretën veç i shtyn, edhe i bashkojnë gjishtat, gjishtin e madhë me gjishtin e treguse të bashkojnë që për me u bo rëfull, edhe që mu bo square up, pra për mu bashku, që në fjallë tira, do këtë pra kështë, e mërëni, e shtyni, edhe kështë. Ose nëse dëni me e bindë dikon që shumë mirë po përzirën, atër krej që a bënë është e mërëni, e dani, e bënë një përzirje, një rëfull shuffle, edhe për me i bashku letrat vishë i bashkoni 1 cm edhe i mërëni e bëni një shpëndarje në tavelin. Dhe i thuni që po mirë po shpëndan, edhe që mune me e po edhe mirë që mune mu shpënda, që mune mu përzi. Që kjo është përzirje është e mirë për shambull në rutina triumfit që mu tregu që kejtë po përzijen, ose në për trikat si jashtë të kësoj bote. Kini me po një performancë edhe shini. Do me tonë që kjo është riffle shuffle në tavelin. Do me thonë, tash veç keni me umësu qëta me bo, se masani mundën i me vazhdu edhe në teknika tjera që jëmë rëfull shuffle. Nëjse që ke mundën më koni shpegim, se nuk e bëjë dhe qash mirë, mirë po prapë se prapë, që kjo është. Do me thonë, përshpresi si ju ka pëqy, dhe përshpresi si ju ka pëqy. Tash, t'ju të regaj edhe një sen që shri përzin letra në për kazino. Në për kazino, i përzin me larje, që kjo cirit larje, se do më keni pyte agëm se s'po mundën në kazino më se edhin që i përzin letra. E ku mësu që të sen zili kënë, kështë që e marin, i përzin letrat me larje, do me thonë bëni larje të letrave, që kjo është cilët përzirja, është përzirja e parë që bëhet, i marin 2-3 letrat e parë a i qesin për fundri, edhe i kthejnë letrat ka ana tjetër, që mos me pa ju që a keni ka ftyra, ka fillimi, edhe i marin, edhe i bashkojnë. Edhe këtë për që të sene dini jo, shumë veta e dini, që të sene këmë ditë shme i drejtu letrat prej që jëmë koni vogël, ku luj shumë zhëll me familje, kështë që për që të drejtim s'kam që a i shpigoj, ma sene e bojnë një riffle shuffle në tavolin, e bashkojnë. Një riffle shuffle tjetër, një përzire me riffle në tavolin, mas një përzin e kapin, edhe ndojnë një, 2, 3, 4 premje, mas një bojnë edhe një përzirin të avolin që do këtë shtëm, edhe për fundit e marrin edhe e tregojnë ta, e tregojnë dorën e shpras edhe tjetërën për mi, edhe mas një fillojnë me ndarjet, edhe mas një mas ndarjeve fillojnë me ndjekje 3 letra, ndjege, një letër, ndjege, një letër. Që do me thonë nëse që kjo letër, nëse o gjekjare, ndjege me dhe qisëm letërën tjetër. Edhe prap, do me thonë ndjeget, që qika, dy pika, unë e kom 8-4, do me thonë kom 2 pair. A të këshyra mujtë e veçte qisëm në qëta, a të këshyra më ka mujtë dikësh. A, që kjo e ka full house, që kjo fitëm me full house, nejse. Që kjo është pra përzirja në tavëllim, për shpresoj si ju ka pëlqy, edhe njëtë në kosë se ku më zgatë shumë, si ju më nume bo sa ma të shkurt dhe sa ma interesant, bile po shpresoj që kjo loje fundit e pëkjerit, ju ka pëlqy, edhe
Qysh më nga mujt që aj me full house, më ka bo orë, nejse. Qëkjo është pra shpjegimi i përzirin të tavolin, për shpresoj si ka pëlqy, edhe nëse nuk bëni trika me këtë përzirje, bile keni më knaq që të bo përzirje kër luni letra me familje. Kështë të qëkjeke edhe shqimi pra natra. Për shpresoj si ka pëlqy kjo vete, si që me bo përzirje në tavolin, për shpresoj si ka një mu, diçka në edhe nashta keni me mu bo dilera në përkazina. Edhe është qelës, është bazë e teknikave kjo më mësun të olin bile në livrin Royal Road to Card Magic që kom përmenë në disa herë mësimi parë, ma për para se Ruffle Shuffle në dorë është Ruffle Shuffle në tavolin, do me thonë mas pari mësot që kjo në tavolin që jëmë ka e bëjt qëtash e masaj mësimin tjetër mësëni si që shme bo një itën teknik për në dorë që zirët in the hand Ruffle Shuffle. Do me thonë që kjo keq, e mbona shumë keq. Që kjo është pra mësimi, po shpresoj si ju ka pëlqyer dhe kur bëni na herë magjin tavolin, mundeni me bo me këtë Ruffle Shuffle edhe në knasheni me që këtë Ruffle Shuffle. Kështu që kjo ke, mësoni me të edhe që donim na herë me luj në luj po kjerë me tjerë, kemi u tregu ma i meqëm se kemi me mësu se që shme bëni përzire si në kazino. Kështu që kjo ke, edhe shihemi deri në javën tjetër. Veç pak. Bëjni like faqen Mësa Magji, subscribe kanalin faqen Mësa Magji, edhe gjithashtu shtoni me në përrjetet e mija sociali që kam i lënë link në description. Këtë që këtë një krej këto edhe shihemi deri në javën tjetër me trika dhe shpjegime treja. Peace, edhe shikrita me sukses.